Karvanet e ndihmave po lëvizni nga perëndimi në lindje të Libis, aty ku mijëra persona besohet se kanë vdekur si pasojë një stuhie të fuqishme që ka shkaktuar përmbytje shkatëruese. Lideri i qeverisë në lindje të Libis, i cili nuk njihet ndërkombëtarisht, ka thënë se numri i vdekjeve ka kaluar 3000, ndërsa mijëra njerëz të tjerë vazhdojnë të jenë të zhdukur. 1000 trupa janë nxjerrë në qytetin më të goditur mesdhetar Derna. Të hënon stuhia Daniel përfshiu Libin lindore duke shkaktuar që dy diga në lumin Derna të shpërthejnë dhe të dërgojnë miliona metra kub ujë në rrjedhën e poshtme për të përmbytur fushën e lumit duke goditur Dernën. Llogjet e apartamenteve u shëmë pjesërisht dhe një ur buzdetit u përmbyt ndërsa tonelatat e ujit vëshuan. Në këtë fatkeqësi natyrore, besohet se janë 5000 deri në 10000 njerëz të zhdukur. Komunikimet janë ndërprerë nga stuhia e cila e kishte vështirësuar mbledhjen e informacionit për viktima dhe dëme. Ministri i Aviacionit Civil të Çikuat arriti të vizitojë Dernën dhe i tha agjencisë së lajmeve Reuters të martën: "Trupat janë shtrirë kudo, në det, në lugina, në ndërtesa." Ministri shtoi: "Nuk egzageroj kur them se 25% e qytetit." Libia është ndarë në dy administrata rivale prej vitit 2014. Pas vrasjes së liderit Gaddafi në 2011, të dyja qeveritë kanë shpallur 3 ditë zie për të nderuar viktimat e stuhisë Daniel. Shkencëtarët për klimën kanë tërhequr vërejtjen se ndryshimet klimatike nën kuptojnë më shumë sasi të ujit gjatë sezonit veror, çka mund të rezultojë me stuhi intensive.